Janë të mirë pritur areshjet e shiut të ditëve të fundit për bujqësinë, pasi fermieret e zonës së Shkodrës po përgatiten për mbjellje testinës, siç është gruri, ndërkohë që kanë kaluar një thatësir teje të zgjatur. Viti si vjet që ishte disi i jo i zakon, shtator ishte me temperatura shumë të larta, deri në 37-38 gradë, dhe u kriju një situatë jo mirë për bujqësinë, thatësirat të zgjatura. Në rreshtjet që ranë ditët e fundit, kanë bërë shumë mirë për bujqësinë. Megjithëse intensiteti ose era që ishte në disa popte, nuk ka pas dëmë në bujqësi. Se vetë periudha që është periudha që pa ka shumë prodhimet janë hekë dhe po përgatiten për mjellit e vjeshtë, është për mjellin e grurit. Fermierët në këtë situatë duhet të bëjnë kujdes për pastrimin e kanaleve kuluese, si dhe për zgjedhjen e farës, pasi këto ndikojnë drejt për së drejti në rendimentin e prodhimit. Në këto kushte që jenë, sidomos në flasim në një, jo vetëm për në Shkodrën, ose për Arebin, Mazgjan, për Lezhën e këta, duhet që të marrin masa gjithmonë për pastrimin e kanaleve kulluese, që rrjeti tjetë në gatishmëri, që toka tjetë sa ma terën për periudhën e dimrit, aty ku do të zhvillojnë aktivitetin bima grurit. Pra, edhe plus kësaj edhe duhet që të orientojnë fermierët që të mjellin farnat e zgjedhuna. Ndërsa sa i përket subvencioneve, Shima bëri të ditur se janë rreth 500 fermier në qarkun e Shkodrës që përfitojnë, ku së paku 50% e tyre i kanë marrë fondet dhe e filluar nga puna. Pa tjetër, besoj që janë 50% aja pjesë që takon në AZBR-së atje dhe listat dhe të shpallen në faqin zyrtare të AZBR-së që është gjithçka transparente. Drejtoria rajonale e bujqësisë me qendër në Shkodër mbulon tre prefekturat, Shkodër, Lezhë dhe Kukës. Për kompletimin me specialistë, së shpejti pritet të hapet edhe një konkurs nga Ministria e Bujqësisë.